Ajo që ndjej, sidomos në Kosovë, e cila e kaloi shekullin e fundit duke evaluar flamurin kombëtar, është se ka një lloj ndryllje të dëshirave dhe të ndjenjave kur flitet për Shqipërinë. Një lloj i represionit të shkaktuar nga trauma e ndrimit të befasishëm të simboleve që ka rezultuar me një lloj trënditje kolektive. Pra, befas e gjithë shoqëria në Kosovë përjetoj një zëvendësim për të cilin nuk u pyet e nuk u lejua të debatohet. Kjo është dhe do të mbetet një temë dhimshme e që bën edhe më të dhimshme fakti që nuk është politikisht korrekte të diskutohet për të, pra një kërkesë për të ndrydh një dëshire, një mendim. Tash, të thuar se jemi të lumtur që jemi një kombindar, do të ishte marrëzi. Të thuar se jemi të lumtur që kemi dy shtete, sepse kështu jemi më të fortë, do të ishte sa tepri, po aq edhe shkurt pamësi. Të thuar se angazhohesh për Bashkim Kombëtar, do të shquhonin për nacionalist. E të thuar se do të bashkohemi në Bashkimin Evropian, të shquhen për diplomat. Kam përshtypjen se këta të fundit po tregohen më të suksesshëm, kështu që le të flasim si diplomat, por le të punojmë si patriot.